A, si e pat me gjitha të ditën e sotme nga pikë vështrimi juaj dhe të shfarë ndodhë nga tani e tutja? Jo, në mënyrën si përsa kuat nuk ishte surpriza prite që kuvëndi ta jep të autorizimi. Mos harojmë që është një trup amorfe, ajo e trupës deputetve të Majoransës, madje që një pjesë e tyre me zi kam pritur këtë ditë, për të shprehur atë revanshin e tyre politik ose hakmarrjen politike të grumbulluar vite vite me radh ndaj Zotit Berisha dhe, si drejtues i proceseve demokratike por edhe ndaj Partisë Demokratike. Por ajo që unë shoh me shqetësim është që uh -huh. Shqipëria përfundimisht sot mbylli atë kapitullin e të qenurit një vend demokratik, një vend evropian, tani hyn në listën e atyre vendeve me sistem mix me autokraci politike, por me tre klir, është një model i vendeve diktatoriale aziatike, që kanë një sukses ekonomik, por që nuk performojnë fare nga ana e demokracisë, nuk kanë të felbin e evropian, demokratik. Sigurisht ato janë vende aziatike dhe kanë mënyrën e tyre, konstitucionet e tyre, shpirtërore, sociale dhe parafrohen ndoshta në një drejtim tjetër, ndërsa Shqipëria përndryshe nga ato është një vend europian dhe ka një aspiratë të madhe europiane. Dhe ta shohësh në këtë kënd kjo është një gjë shumë e trishtë. Dhe pjesa tjetër që sho është një lloj revanshi që ka marrë ka stadet e tij, ka etapat e tij. Ti, sot është teksuar akoma më shumë në vendi në politike, është revanshi i pasarzve të atyre që urozua në vitin në që kërkojnë që edhe këte djetori në famshë në vitit në ta deformojnë, ta retushojnë ose ta turbulosin me veprime tila pak marse ndaj personit që drejtoj, thash, revolucionin demokratik të vitit në Dhe sot po lexoj ajo rastisht po në dhjetor ka nisur edhe represioni i Hoxhës ndaj deputetëve, ndaj opozitës, sepse të gjithë regjimet që fillojnë të instalohen, instalohen heshtje, ka një heshtje pritse nga ana ndoshta e elitës mm së një shoqërie apo nga një pjesë e madhe e publikut. Por të gjithë regjimet kanë frikë nga opozita dhe të gjithë regjimet krimet më të mëdha bëjnë në emër të lirisë, në emër të demokracisë, madje në emër të drejtës, dikur drejtësia populore sot drejtësia e re dhe Se jo, mos e shojmë në këtë këndë vështrim futja e Zotit Berisha në një kufizim në lirije, me një paracaktim të artikuluar në parë edhe nga vetë rama, por edhe nga deputet socialistë me mesimimin dhe për ta goditur akoma më shumë atë, të regon qartazi që ka një përsëritje të atyre ngjarjeve të cilat e çojnë vendin drejt diktaturës, por edhe një themi rikthim të atyre forcave të errta që dikur urrëzuan por kanë lënë pasardhësit e tyre që jo rastësisht u veshën me pushtet politik, jo rastësisht patën dhe një mbështetje për te ku fide Shqipërisë, dhe sot përluajnë të teatri makabër i cili duket sigur është vetën kurist partiz demokratike, sepse tu është goditja par, por në fakt është në kurist të gjithë shoqëris, të gjithë vëndit dhe të së armës. Partia demokratike ka vite që gjendet në nësullën, ka vite që lobojt pisët për të, për drejtuesit e sajë në përtej situatën në përtej Shqipërisë. Ka vite që të pengë statusi juridiki, saj, ka vite që grabitën zjedjetë, por ti shkëputur asaj saj lidhjen e ngushtë me besimit ndaj qytetarëve dhe tani janë ardhur tek momenti kryesor për të goditur pikërisht simbolin e saj sepse Zog Berisha nuk është një drejtues partie si drejtuesi konvencional, është një drejtues shpirtëror për shkak të historisë dhe lidhjes ngushtë që ka pas ai me themelimin e Partisë Demokratike dhe me drejtimin e Partisë Demokratike dhe parë në të aspekt përtej mungesës së, së surprizave, situata është shumë problematike, për mua shëqëria shqiptare duhet jetë në alarm të kuqë dhe duhet ketë një reagim, rraf parë e dhvim reagimi për vendosin e regjimeve nuk vjen fjesht nga qytetari fundor i vëndit, nga i bujku që pret punoj tokën për një zjerë buk në gojës, apo i trektari vogël, që është e për ditë rënje në ekonomisë ti dhe të fitimit ti. Spari, regjime duhet të kundështohen nga pjesa e ndërgjeshme e shoqërisë, nga ajo që konsiderohet pjesa intelektuale ose angazhuar duke njësur nga pjesa e pedagogve, duke njësur nga media, duke njësur nga pjesa më elitare një shoqërije, e cila ka format vetat reagimit. Dhe kjo formë reagimi nuk duhet kufizohet vetëm nga sielja reaguese protestuese e deputetve apo e demokratve në sheshe apo në salën e parlamentit. Duhet tash gjithë shoqëria të bashkan gjithet, jo për interesin e partijës demokratike, fjesht, sepse interesi partijës demokratike është interes publik në fund-fundit, por për interesin e vetë dhe për interesat e vëndit që